Enveri dhe Tirana. Sa shumë janë lidhur këto dy emra prej mëse 45 vjetësh radhazi. Dy emra të shkrira bashkë një jetë heroike, në luftë dhe në punë. Qastat e para të punës do nisin gjithnjë me letrat e popullit. Një kuvendim i gjallë prej vitesh, me njerëzit që aq shumë i tonte ai. Shpesh me spunëve të mëdha, dëshira e kapte të dilte urdhën të qytetit. Mes njerëzve, ti shita ata në afër, ti takonte, ti pyese se shkallë e gëzime kishin, të shihte Tiranën në çdo kënd të saj. Jo rallë makina kalonte rrugët e mëdha dhe futi në ato rrugëzat të ngushta me shtëpi të vogla. Rrugicat të njohura që ruajnë plot kujtime. Rrugicat të Tiranës së vjetër që hyni sëri si rrugë të mëdha. Në cilën nga këto shtëpi nuk hyri ai, në cilën port trokiti dhe nuk u hap. Sa të nxehta këto kujtime të luftës, që koha dhe kujtesa nuk i kshin, që populli i Tiranës si harron. Ideja për të shkuar në Tiranë, për të marrë me tregti, kujton të shoku Enver, nuk ishte një gjetje e rastit, dhe nuk lindi thjesht nga fakti pushimit tim nga puna. Do të largoheshe nga Korça për të vazhduar e për të zgjeruar më tej punën e grupit me komunistët e për të punuar bashkë me shokët si komunistë të një organizate të vetme të Partisë Komuniste Shqiptare. E hidhë rajo vjeshtë të Tiranës 1920. Populli lëviste me zërin e revoltës kundër fashizmit. Në dyqanin Flora, Enver Hoxha nisi punën për përgatitjen e një lufte të madhe për bashkimin e komunistëve. Mbrëmja e zinte në shtëpinë përdhese e bujare të një furtari ku kishte sjell edhe familjen e tij. Shumë shok pa i prag ato ditë plotete të vitit 41. Për të takuar me Vasilin, shkon në shtëpinë e Spiro Lazrit dhe Bojkës. Erdhi Vasili. Ne të dy shtrënguam fort duar. Për hajrë qoftë, i thash Bojkës. Në strenë të ndëbujare po piqen Vasili dhe unë, dy komunist nga grupet e ndryshme. Vasili duke busqeshur më pa me dashuri, me atë sy të bukur, të ëmbël, të kaltër e me pika si flori. Mirë kuptimi me Vasilin, më mushi me gëzim dhe entuziazm. Qielli u kthjellua.
Atë ditë të 28 tetorit 1941, Kurenver Hoxha ishë në balë të demonstratës e madhe të Tiranës, ai nuk u këthyje më në shtëpinë e ti. Për kunzi tonë të Enver Hoxha atë busën brandje. Ishë nata e parë e ilegalitetit. Populli e priste kudo birin e vetë. Hakiketa i ruan të gjalla kujtimet e atyre netve. Në mbrëmjen, mbas demonstratës 28 tetorit të vitit 1921, vllajën Dulla na soli në shtëpi shokun Enver. Nena sa e pa, tha, mashallah, çfarë djali ki qenga. Dhe me të vërtetë shoku Enver, me sjelljen e tij u bë shumë shpejt pjesëtar i familjes tonë. Darkën e hanim së bashku. Dhe me shaka, a ju thoshte, se nuk do të hargjoj shumë për të ngrenë, se sa vajguri, sepse më duhet për të studiuar në atë ndonë. Nena kujdesi shumë për te, dhe i qonë të kafen në orët e vonat të natës. Shpesh në më të gdhirë, nena e gjente atë duke pirë cigare tek pusi. Të dashurit e mi, nën mine, dul. Ju vdiqit duke luftuar e duke punuar për partin, për këtë popull, për këtë dhe. Pas shqirimit, shkova tek nën minja, ajo më përqafoi dhe më tha. Më herdi dulla, dhe nuk lëshoj as një lot, kurse unë po, nuk unë bajta dot. Buzlanës ngrihej një barake vogël, e vjetër, e ndërtuar me terrasa të pretura nga shiu, bora dhe era. Ne të gjithë e thërrisnim baraka e nusheve. Valideja ime e dashur, janë të shumta e të paharruara kujtimet për ty, për djemtë tu, për barakën tënde të thjeshtë, kur ditën e të tëra luftova e punovam në periudhën e rëndë të ilegalitetit. Ije Farka ishte një nën me 5 djem jetim. Një ditën punonte dhe roptohi, punonte për parti. A ti vija goli, kur do ere qetë dhe dashur, me gjithse e dinte se djali mund t'i mbeti në rrugë duke luftuar, se mund t'na rrethonin e atëheri do t'kërcisnin pushkët dhe s'do të dilim të gjallë. Sa shumë shtëpitët djeshta të revolucionit, ku Enver Hoxha projektonte një kohë të re. Sa herë vim në rrugë, në ditë zakonshme, në ditë festash, e ndim se sa pranë jemi me këtë strehës të thjeshtë, se sa dashurit madhe kemi për të. Po sa malë kish vetë shoku Enver Hoxha, kur shkelte në borrin e shtëpisë së themelimit. Këtu në çdo gjë gjimon historia. Shtëpia është po ajo. Po kështu dhe urenditë e kësaj streze të dashur që populli quan shtëpi e gjithë Shqipërisë. Se pikrisht, këtu në natën e 8 nëntorit Enver Hoxha nënshkroi themelimin, stuhin. A i që umblodhi atë natë nëntorit, 33 vjeçarat herë ishte, me vekte kishte mësimet e tetorit dhe Marksin dhe Leninin kishte. Populli i Tiranës u zgjua me një siharik të madh. Me këtë lajm u zgjua e gjithë Shqipëria. Një epokë re po niste në ato ditë të rënda pushtimi. Nga do kërkohej Enver Hoxha, profesor Enver Hoxha, të arrestohet komunisti rrezikshëm Enver Hoxha. Dënohet me vdekje. Por populli e ruante si sytë e ballit, birin e vetë.
Në një natë të tillë, kujtonte shoku Enver. Mes fëshëllimash e plumbash në pragun e një porte, doli një plak. Të ndjekin çuno? Më pyeti nëna. Po, i thash. Ngjitu në dhomë. Atje ka një hasë, shtrihu e shlohu, parua nëna. As emrin s'ma kërkoi nëna, dhe as biri nuk ja dha emrin e ti. Më shtrëngoi dhe e shtrëngova në kraro. O, nëna ime e dashur tiranëse, se mësova kur emrin tëndë, as ti nuk e mësove timin. Më ka ngelur pengë që nuk të kam njohur nga afër, e nuk të kam takuar dot. Por ti qëndrone në dritu në kujtimet dhe në zemrën time. Gjithnjë e priste kjo porte në Verogjën, e priste Kosovarja tri me bie vokshi. Sa gëzim ndjehu ajo atë natë kur oda e madhe u mbush me dritën e rinis, kur themelohi rinia komuniste shqiptare. Nga do që të shkelesh në Tiran, gjenë gjurëmët e luftës, edhe atje, në skajtë të saj, në atë shtëpi Guzlanës. Në këtë shtëpi që ishte parë, së, unë së bashku me vlanë të matë, kemi banuar tre mujë me shokët të tasë si që qëshin me atë. Një ditë, shoku të ndër, me pyëtë, më sa brie vogët, si që më të rista i nuk të ndër, nuk të kom pyëtë, a di shkri me knim, unë me turë, të themë, se jo, nuk di. Atëhere a i tha, do të mësoj unë. Pastaj porositi ademin edhe i soli një atëtare. Në ato ditë të vështira, terrorit, fashist, që shokën e verë e kërkonin kudo, dhe gjithë që kishte probleme të mëdha të luftës të partisë, por ai gjeti kohë që tullet pranë meje dhe të me japi mësim duke mësuar gemat e para të gjurë sotë. Kam qenë në moshën tuaj dhe mbaj mend shumë mirë kur vllai jem Hamidi solli në shtëpinë tonë për herë të parë shokun Taras. Kjo ka qenë në tetor të vitit 1941. Nana e jonë me tia i nxori një gotë me shrup trandafilash. Shoku Enver mori gotën dhe tha: do të vi koha kur Tirana dhe gjithë Shqipëria do të bëhet e kuqe si ky shrup i trandafilave. Peza e kuqe, një stikam i paepur në udhët e historisë. Peza e djegur tri herë, peza e dashurisë madhe ku në zemrën e njerëzve ka hyrë aq thellë emri i Enver Hoxhës. Këtë shtëpi shumë kushe quen shtëpi e bashkimit. Shtëpi e unitetit, se këtu Enver Hoxha bashkoi popullin në luftë dhe hodhi themelet e pushtetit të popullit. Me Myslim Pezën, një ndër luftëtarët më legjendar, ishim miq të vjetër dhe kishim dhënë besën njëri tjetrit se do të luftonim gjë në fund për çështjen e përbashkët. Në ditë festash e prisnim gjithnjë. Donin ta kishim që të gjithë mes tyre, si në ditët e luftës legendare. Sa nëna të thjeshta, të dashura e mbajtën dhe fshehen atëherë birin e tyre. Nëna të pezake, burra trima të pezës, i mbajnë të pashlyra kujtimet për të, për ato ditë heroike. Çante në përbor, Enver Hoxha, në ullë të gjata e net të vështira, ndali në shtëpit bujare të popullit të Shëngjergjit, dhe maskonte pa mëshirë tratarët. Tirana e luftës legendare të Arbanës, e priskë së dajcenit me 14 dëshmorët e familjes së tij. Tirana, ku nga kodrët e saj më 18 tetor 43, gjimoi topi partizan kundër asamblesë tratare. Malet gjimonin, po afron deliria. Tirana të shlirohet me çdo kusht, urdhëronte komandant Enveri.
19 ditë net luftë heroike e përgjakur me gjakun e 127 dëshmorëve. Dhe liria erdhi, e shumë pritura, e ndërruara, e shtrenjta liri. Populli i Tiranës u dërt në rrugë të shifte të takonte komandantin. Sot po hapet një faqe tjetër e historisë sonë, që është në dorën tonë të bëjmë, po është të lavdishme sa dhe luftën tonë. Shumë plagë mori kombi nga rrebeshi luftës. Shumë plagë edhe kjo Tiranë e kuqe. Por plagët më të mëdha ishin dëshmorët. E populli ngriti këngë për ta. Ju kish lindur nëna për një botë të re, lule more trima që ratë për atë dhe. Dritë qaku i dëshmorëve, se në të ka rënë jeta jonë. E të ngjallë se monumenti i nënës Shqipëri e sheshqe largë nga kodra Tiranën tër nur e begati. Mali për tynë, dale shosh Shqipërin, si kopësht me trëndelin, ashtu si qëtoj e tin. Kështu zgjohej Tirana ato ditë të para të rindërtimit. Mes shkatrimeve dhe rënojeve ngrihej një botë e re. Populli heroik i Tiranës, që dinte të luftoi kaq trimërisht, ato ditë komandanti, do të jetë tani në pararoj për ndërtimin e Shqipërisë sonë të dashur. Punishtet dhe uzinat e para po jetonin një kohë të re, kohën e Republikës Popullore. Sheshet zirin nga këngët, rrugët zgjeroheshin nga njerëzit, nga bulletarët që niseshin në aksionet e rinis. Nisi e rishi ma, në Tiran nise treni i parë. Në palatin e brigadeve partizane, Enver Hoxha pret shok të pararojës, parkëtar, murator, ustallare mjeshtër, njerëz të thjesht të punës, lavdi punës. Kanë shumë që të bisedojnë në këto takime, se vështirësit janë të mëdha, por dhe gëzimi është i madh, se në duart të tyre ngrihet Shqipëria e re. Më të bukur do të ndërtojmë, u thot Enveri. Tiranën të ta bëjmë qytetin më të dashur të Shqipërisë. Dhe vitet kalonin. Tiranës i shtoi kombinati tekstileve Stalin, i shtoi forca dhe mendimi i gruas dhe vajzës tiranëse. Hidrocentrali Lenin,
Pionierja e parë i ndërqendraleve. Atë natë të inaugurimit Tirana gëzohi nga festa e asaj drite të madhe. Uzina e Enver, uzina e viteve të para, atëre nga jo priste e tërë Shqipëria. Jam shumë i gëzuar, u tha punëtorëve shoku Enver në 10 vjetorin e uzinës, se në sajt të partisë son heroike, ne tash kemi një uzinë mekanike të fuqishme me punëtor, mjeshtër e teknik të mrekullueshëm. Shpesh dreka e zinte diku në Petrel, Kamës, Vor apo Ndroq. Takoi me kooperativistët dhe i pyes se gjithnjë. Si jeni me dritë? Sa kuintal do të merrni si vjet? E kështu niste me ta një bisedë të ngrohtë, gjumë-gjumë, si fshatari me fshatarin. Sa dritë merrte jeta e fshatarit Tiranës, që dikur jetonte në terë e prapambetje e tashmë në zhvillim e kulturë. Që duhet të bëjmë për të pasuruar tokën? Si të ngrejmë rendimentet e të shtojmë rente e lopët, të zhvillojmë plektorin tonë? Porosit e ti, gjithnjë një frymëzim i madh për njerëzit e punës, për fshatin e ri që transformohet dita ditës. Gjashtë mëdhjet kooperativa e tri ferma të mëdha, japin sot një prodhim bujqësor rreth 4 herë më të madh se në vitin 70. Rritej e zbukurohej Tirana jonë. Në celuloidin e filmit fiksohej një histori e re, koha e partisë, ditët e kongreseve historike. Populli jonë, në përmjet kaq pakëtive, njerimeve të banuta, intrigave dhe këtnimeve, nuk e përkulli kur kuridit. Vullnetit i e kur të titua lirime, që ndroj kur të herë lartë të imane tona. Me ty parti, me ty Enver, sa kuptim ploti kjo thirrje të gjithve, dhe vitet vinin me hove e gëzime të mëdha, me peshën e një lufte të madhe kundër armiqve të brendshëm e të jashtëm, presioneve e blokadave të imperialistëve dhe revizionistëve. Çdo çast ai mendonte për popullin, për partin, për mbrojtjen e marksizëm-leninizmit, një jetë të tërë në luftë të pandërprerë. Një jetë heroike në ballë të partisë dhe popullit. Enver Hoxha me shok shumë, trimi rrallë në furtunë. Armiqtë e partisë dhe popullit tonë, imperialistët dhe revizionistët, na kanë halë në sy dhe na urrejnë. Ata tërbohen kur shohin se brenda në prapavijat e tyre, një vend i vogël dhe një popull heroik lëfton me heroizm dhe me këmëngullje për të mbrojtur lirinë në pavarësinë e tij dhe ndërton me sukses socializmin. Në vitet 60, vitet e një hovi të madh pune për Tiranën, ngriheshin fabrika, uzina e kombinate. Tirana rritej e zbukurohej si një nusë e re. Në sheshtë të Tiranës, në 1968, Enver Hoxha përuron monumentin e heroit kombëtar Skënderbeu. Dy kohra epike, kohra të qëndresës. Në themel të qëndresës, gjithnjë lufta e partisë. Mendimi i mençur i saj, forca e klasës punëtore që rritet vazhdimisht. 100.000 punëtor në Tiranën e kuqe që japin 1/5 e prodhimit industrial të vendit. Një armatë gjigande.
April 1974, dit e paharruar për punëtorët e uzinës traktori. Tek klasa, tek populli, tek ky unitet Enver Hoxha dhe partia gjenin forcën për të ecur përpara. 40 vjet më parë, populli i nuk besoi komunistëve shqiptarë fatet e tij, jetën dhe të ardhmen e atëveut. Partia jonë e justifikoi këtë besim me veprën e saj të lavdishme, me fitorjen e revolucionit dhe me kërgimin e Shqipërisë së re socialiste. Perspektivat e gjëra i hapi Enver Hoxha klasës punëtore, mendimin shkencor inovator në çdo fushë të jetës. Partia hap të gjithnjë horizonte të reja. Tiranën ta bëjmë akoma më të bukur, me rrugë të gjera, me ndërtesa të bukura, bloqe të reja të banimit. Ku janë barakat e famshme, të ne që gjindë dhe kaltët e dikushëm, pazari vjetër, 120 xhamit e kohrave të shkuara, ku është ajo jetë pa dritë dhe zyndë? Tirana e themeluar sheku më parë, i ruan këto vetëm në fototekat dhe arkivat e historisë. Tirana e bukur rinohet nga vetë rinia, rinia e punës dhe e dashurisë. Tirana ku në zemën e saj punonte dhe jetonte Enveri. Sa herë kalonim këtij, të gjithë ngrinim kokën dhe shikonim. E dinim se aty punonte Enveri. Kur shlodhej nga puna, ai vështronte me dashuri nga njerëzit në shëtitorin dëshmor të kombit, dhe nga njëra i bulevardi parkalimeve të imajt, i zgjon të kujtime. Vitet kur Shqipëria niste një udhë të re. Plamujt lartë, plamujt e kuq të luftës, që Enver Hoxha dhe partia i mbajtën të papërkullur. Ai ish gjithnjë mes nesh, në ditë festash e gëzimesh të mëdha. Një shtëpi në Tiranë që mban emrin 8 nëntori. Është shtëpia e fëmijës.
Ata fëmijë që kanë takuarën me Rogjen, atë nëntor të vitit 1969, sot janë rritur dhe fjalët e tij i kanë të gjalla. Zemra e partisë është zemër më madhe se zemra e një nëne. Ajo është një zemër bujare që kujdeset për të gjithë. Çdo mbrëmje duhet të zihej këtu nga gëzimi dhe harreja. Të ndërtohet një çak që të mbledheni së bashku rreth zjarrit dhe shikoni, kur të vini bragaçin me gështenja, më të rrisni edhe mua. Sa gëzim vjen të kur ishë mes fëmijëve, e futi në botën e tyre, ku loste me ta e të gjonë të dëshirën se çdo të bëshin në të ardhmen. Shmendon shpati kur gjyshi ti në festën e jurkave i vejyni një gjoks. Dedi Papa Vrami i ka thënë në zemër fjalët e tij. Partia do që ti, Dedi, të mësosh mirë e të bësh një violinist i shquar. Po të mësosh, po të jesh i thjesht e ta duash atë dheun, do të ecësh kurdo herë në jetë. Dhe si Dedi, Tirana nxjerr gjithnjë talentet të tjerë, që ishtojnë atë dheut këngës së popullit. Shpesh të kshëtise, ndali edhe të këbustet e vëlezër e prashëri. Një tuk lule për ta, nderim rrindasve të më bëjnë. Ndëron dhe Samiu që Shqipëria të kishë universitet. Në vitin 1957, Universiteti i Tiranës nisi jetën e vetë, ashtu si që ngritën më vonë Akademia e Shkencave dhe plot institucionet të larta shkencore të historisë, filozofisë, kulturës dhe shkencave inxhinjerike të buqësisë e të tjera. Kjo është Tirana e dimensioneve të gjëra të dijes dhe arsimit, që shoku Enver Hoxha kërkon të bëhej një laborator shëmbull për gjithë Republikën në çdo fushë të jetës. Tirana e 12.000 studentëve që ulen në auditorët e saj. Tirana është edhe qyteti i spektaklit, i këngës dhe muzikës, i filmit dhe teatrit, i aktivitetit më të madh kulturor e artistik të vëllit. E gjithnjë, mes këngëve kishim Enver Hoxhën. Që emocion ka vallë piktori që hedhë për sëri vizat e i tabloje të re? Që dashuri të madhe ka skulptori për krijimin në gurë të figurës së ti? Enver Hoxha është tek të gjithë, në zemrat, në krijimet më të bukura. Jam shumë i gëzuar që shoh këto krijime kaq të bukura. Është e qartë se frymëzimi juaj do të arrinte në përcaqe. Se ju e keni kuptuar çështjen vendimtare, se populli është krijuesi më i madh.
Sa frumëzuese kanë qenë për artistët dhe shkrimtarët porosit, fjalët, letrat e ti. Të dashur shok skulptor, jam i sigur se ju do të nxirrni një vepër të bukur të një niveli më të lartë nga veprat tuaja të bukura që i keni dhënë deri tash atë dheut. I dashur Eno, të uroj shumë suksese në punë, të bëhesh një dirigjent i shquar, një artist e biri dhe një artiste son të madhe, Tefta Tashko Koqo. Ju këndoft ekrani, si që këndojnë goje e zemra mbarë krijuesve tanë, mbarë popullit tonë punëtor, trim e të talentuar. Kur zëmes nata të ngjan se Tirana ple. Por këtë mund të thuash vetëm pjesërisht, se Tirana kumëzhin nga puna e turneve të natës. Shumë kujtime ruajnë punëtorët dhe erojnë të punën socialiste të uzinës dhe kombinatit të autotraktorëve, se gjithnjë shokuen ver ish pranë tyre, vinte dhe kuvendonte me ta, i frymëzonte gjithnjë për shtigje të reja në revolucionin tekniko-shkencor. Shokuen ver me dorën e tim dhe dekoratën e lartë eroj punën socialiste dhe më tha ta majsh me ndërë. Shokuen ver vinte gjithnjë në uzinën tonë, për mua e paruar do të mbetet rrëdhja e papritur më 2 mars 1967 në mbjedhjen e organizatës bazë praktisë të unit CERN, kur ngrita për ta zgjedhur presidium, propozova shokun e Enver, por ai më tha, unë kam ardhur si komunist i thjesht dhe jo si i deleguar, dua të jem midis jush, punëtorëve, të dëgjoj, të bisedojmë bashkë, unë rinja i duajtur, se jesha me rrotat e punës, ai e kuptoi dhe më përqafoi. Atë përqafim, unë nuk do të arroj kur. Një nga porsit të në dha shoku Enver, është që në repartin ton të kompetare, të punoj më shumë shoqe, sepse ato janë më të kujdeshme, më të durojshme, dhe do të kemi rezultate më të mira në cilësime e detaleve që kërkojnë precizion të lartë. Dhe në të vërtet, reparti jonë përbër vetëm e shoqe, dhe realizojmë të tjera e planit vetëm e cilësit të lartë. Me historinë e kombinatit poligrafik, janë dhe ciklostilet e trakteve të para dhe shkrimet e zërit të popullit. Me që dashuri punojnë këta punëtorë, lexuesit e para të veprave dhe kujtimeve të Enver Hoxhës. Sa larg janë vitet e para. Gjithçka këtu në kombinatin e tekstileve u rrit, u zgjerua, e të zgjahet nxorrën basma e stofra më të bukura. Janë nga duart e vajzave dhe nënave tona. Ndërsa shumë nga njerëzit flenë, po këto duar gatuajnë bukën e ngrohtë të së nesërmes, dhe qumështi bëhet gati. Në ndo kavaliasit, gjimon nga marteli në balë të galeris, më shumë që mjurë kërkonat dheu. Pas një punë të lodhshme, qyteti zgjohet e ndrit nga dielli i mëngjesit. Gjallon nga jeta dhe vërshimi njerëzve. Në ditë vjeshtë e plot dëshire mall, ngjite lart nga kodrat buzriqenit. Sa e bukur është vjeshta këtu në Tiranë, thosha i, vjesht e artë. Jo më kotë piktorët e mëdhenj e kam pëlqyer aq shumë. Prandaj i dua dhe pikturat e Mihos. Dhe Bora i pëlqente kur binte këtu rallë herë. Ashtu si njerëzit në pragun e shtëpis,
do të gjuan të një tambore dhe ai. Ta bëjmë Tiranën një qytet të qelbër, të bukur, u thosha i gjithë një shokve të qelbërimit. Një qytet që të ketë lule nga do, në të gjitha stinat e vitit. Sa shumë i pëlqente lofata e lulja e langastromës, trandafilat e kuq. A i gjithë një porosiste, kodrat të jenë një kurore bukur, qytetit të ketë parqje, shatërvanet të zbukuruara nga duart e mjeshtrëve, njerëzit ka nevojë të shlodhen. Sa shumë fëmijë vijnë të urojnë nënën e tyre, lije gjaja nga paskuqani. Për këtë ditëlindje e uron dhe i lirit, të cilit emrin javuri vetë shoku Enver. 16 fëmijët janë gëzimi më i madh i nënës heroin. Atë ditë të 75 vjetorit në shtëpinë Enver Hoxhës, hynë qindra njerëz të uronin. Atë ditë, një gëzim i veçantë ishte takimi me punëtorët e pararojës. Ju falenderoj për urimet që më bët për ditëlindjen dhe ju përshëndes për fitoret që keni arritur, të cilat më gëzojnë pa mas. Të punojmë akoma më shumë që ta lulëzojmë e ta begatojmë Shqipërinë tonë me djersën e ballit, me mundin dhe dijen tuaj. Tirana jon, zemra e Shqipërisë, gjithnjë merr dimensione të reja. Këtu një fabrikë, një uzinë, një linjë re, një bllok i ri banimi. Nga duart e punëtorve, inxhinierëve dhe projektuesve tanë të talentuar, lindin vepra të reja. Të dilat në Tiranë kanë poezinë e daspave, poezinë e gëzimit të jetës. Dhe rrugët dhe sheshet ndizën nga kënga, valja dhe hareja. Të trashëgojnë uroj njerëzit, jetë të lumtur. E në këtë lumturi, mes këtyre gëzimeve është dhe në veri. Dikujt një telegram, një tjetri një letër, dikujt një fotografi me styre. Ju uroj që ta kaloni një jetë sa më të bukur, të trashëgojni e me plot fëmijë. E pas dasmave, në rrjedhën e dashurisë dhe jetës njerëzore të këtij qyteti 200.000 banorësh, vinë fëmijët. Pulzimi më i bukur i qytetit, lulet dhe ardhmja. Ajo që sapo nis të jetë hapat e të ecë, që në poezitë e këngët e para ka emrin Enver Hoxhës.
për herë në këng. I tillë kam betur enveri ynë në zemrat e njerëzve, tek pionirët e enverit që këtë dashuri e përcjellin nga brezi në brez. Gjithmonë i gjallë në mesnesh, në festat e kryqytetit dhe të Shqipërisë, në këngën dhe dashurinë e madhe të popullit, të Tiranës së kuqe, Tiranës së enverit.